Do të flasim më shumë për protestën, por jo vetëm, edhe për gjitha zhvillimet e fundit që lidhen me hapjen e urës së Ibrit apo me mbylljen e pikave postare në veri të Kosovës. Unë kam në lidhje të drejtë për drejtë analistin Sadri Ramabaja për të diskutuar gjitha këto çështje. Zoti Ramabaja, përshëndetje, mirë se vini në A2 CNN. Përgjigjja nga Prishtina. Zoti Ramabaja, ishte protesta e sotme një ngjarje e paralajmëruar? Po, dhe zyrtarisht ajo ka qenë paralajmëruar, regjistruar, policia ka marrë në konfirmim si të thush organizator, e ka pas qartë edhe kush janë organizatorët, si që pohua edhe në kumtesat e qeverisë edhe në deklaratat e ministrit të brendshëm, Gjelal Sveçla duhet ja precizojnë bjemin sepse gazetarët në Tiranë kanë haltja shqiptojnë si duhet, Sveçla, jo Zveçla e forma tjera, okay. E tha qartë se është drejt e qytetarëve të protestojnë dhe të shprejnë pikpamjet e tyre, por në këtë rast, që është vërteta, nuk kemi të bëjmë me qytetarët sërbë në kuptimin e mirë fill të fjales, por kemi të bëjmë me mercenarë të paguar nga lista sërbe dhe me zyrtar të sistemit paralel serb, cilin e ekzistencën e cilit tashmë po e pranojnë publikisht edhe titularët e këtyre institucioneve, siç ishte rasti kësaj radhe me drejtorin e postës serbe në Kosovë, se i kanë detyruar në një mënyrë ose në tjetër për të marrë pjesë në këtë protestë. Pavarësisht asaj, e mira është se protesta ka qenë qetë, është përmbyllur pa incident, dhe janë paralajmëruar qytetarët se nesër do të ketë një bashkëbisedim në kuvendin e komunës së Veriut të Mitrovicës për të ku do të mund të shprehnin gjitha kërkesat e tyre legjitime si qytetarë që do të miren në konsiderat për institucioneve të Republikës së Kosovës. Është shumë e qartë, zhurma që është bërë rreth kësaj teme, në gjashëm si që është bërë edhe me qështjen e institucionit postës së Serbisë, janë të karakterit subverziv politik serb, ndajt cilave për fatë keqë, Brukseli dhe Quinti kanë ra në provim, me reagimet e tyre as pak diplomatike. Sepse janë të ndikuar nga Serbia, apo sepse pikërisht të huajt ashtu e mendojnë, sepse e shohin ndryshe nga qeveria e Kurti, hapjen e urës së Ibrit? Pra, çështja është, pra, vetëm ta përfundoj zotë Ramabaj, nuk është vetëm Serbia me të cilën Kosova nuk gjejnë gjune për bashkët, vitë gjitha janë dhe ndërkomtarët të cilët e kundërshtojnë. Po, Bruna, du të kemi parasysh një fakt. Dialogu rreth çështjes statusit Kosovës ka përfunduar dhe këte ka kurorzuar me një vendim, me një opinion të veçantë gjykata ndërkombëtare e drejtësisë. Është çështje tjetër e gabimit strategjik të qeverive pararendse, cilat e kanë bërë objekt diskutimi në Bruksel, madje edhe statusin e kanë vënë në pikë pyetje edhe statusin duke ja bashkangjitur një si është asfiks atë yllin e famshëm që paralajmërove që do tjetë fjollbore, por nuk doli e tjil, dhe duke ull nivelin e diskutimit për qështje të brendshme. Në marveshin e vitit 2015 dhe 2016 është përfunduar qështja e urës, është investimi bashkimit evropian edhe Brukselit zyrtar dhe ka qenë qështje e kohës kur dhe duhet të hapej. E shihni që edhe Brukseli nuk ka qenë konsekuent në raport me marveshen e arritur në vitin 2016. Dhe kjo më jep mua të drejt të supozoj, respektisht të hedh një tez, se më zvalë kemi të bëjmë me ndonjë marveshje të fsheht me strukturave përgjegjse të Republikës e Kosovës para vitit 2020, dhe elementve të veçantë të diplomacisë perëndimore për ndarjen e Kosovës. Dhe tashmë, kur shtrirja e suverenitetit po merë, si të thush, për masat e rrumbullaksimit të plot të këtij procesi, dalin pastaj insinuatat kësaj natyre që me gjuhën e diplomacisë dhe logjikën e diplomacisë nuk kuptohet. Si është e mundur diplomatët të kundërshtojnë hapjen e një ure? A mund të do ta bënin këtë në, supozojmë, në Francë, ose në Gjermani, ose në Suedi. Por unë mendoj që
Këta po reagojnë kështu edhe për një arsye shtesë, sepse faktori politik shqiptar, Prishtina dhe Tirana, nuk ka një gjurë përbashkët rreth kësaj çështje, ndërka që opozita në Kosovë, në përjashtim të reagimit të sotëm të arsyshëm të AK-s, ka heshtur. Pra, ju po thoni që... kemi këtë, po. Po, supozoni për një marveshe të fshet para 2020-ës, mes qeverisë që ka qenë në pushtet dhe diplomacisë perëndimore për ndarjen e Kosovës. Ishte ky një aludim që sapo that, nëse ju dëgjova, nëse po, sakt. Nëse kuptova. Çë burimin për mua duhet ta ketë te marrveshja e Rambujes. Ëh. Dhe te instalimi i këforit i trupave të këforit francez pikrisht në zonën e Veriut dhe mbi urën e Ibrit. Për ndryshe nuk do të kishte kuptim ky insistim tashmë për hapjen e urës pas 15 vjetë. Nga artikulimet e tyre të vazhdueshme, të ndërkombëtarve, të ambasadorve, zoti Ramabaj, ata kërkojnë një konsultim para prak. Pra po, që Albin Kurti të mos veproj i vetëm, le të themi, për të konsultojnë në ndërkombëtarët. Po. Mos i përsërit një formulat e diplomatëve perëndimore dhe në studiot tona. Konsultimet janë shterë me një marrëveshje të vitit 2016. Ka qenë çështje javësh që do duhej të lëshohej ura për çarkullim, siç janë lëshuar edhe ura tjera, sepse në Mitrovicë ka edhe disa ura tjera, por ura e Ibrit, siç quhet kjo ura e mesit, është bërë ashtu siç thanë edhe një pjesë e folësve serb, një simbol i ndarjes së qytetit, respektivisht i ndarjes së Kosovës. Dhe jeta me iluzione dhe simbole, sigurisht që i ka mbajtur peng qytetarët, një pjesë qytetarëve serb atje, por kështu nuk ju ndihmohet qytetarëve serb. Aty e duhet ju tregohet një realitet faktik. Republika e Kosovës që prej 17 shkurtit 2008 është shtetë sovran dhe i panjohur, i njohur, ndërkombëtarisht, e ka njohur 117 vende. Dhe çfarë do insistimi për të rikthyer çështjet që prekin sovranitetin e vendit është tërsisht e pakuptimshme. Çfarë kuptimi ka ndërhyrja e NATO-s atë në vitin 1999, nëse sot pretendojmë të ndajmë veriun e Kosovës? Zoti Ramabaja, fatmirësisht, protesta e sotme përfundoi e qetë. Po. Në një rast hipotetik, nëse gjatë ditëve në vazhdim do të ketë razira dhe këto të ushqyra vazhdimisht edhe nga qeveria Aleksandr Vučić, atëre çfarë duhet të bëjë në këtë rast e qeveria e Kosovës, a ishte i drejtë për lajmërimi ndërkombëtarve? Unë kam përshtypjen që viktime propagandës së Beogradit nuk do të duhet binim ne spaku. Diplomatët është çështje e tyre. Vučići edhe dje paralajmëroi gënjeshtër të tij tipike, sepse është ish shefi propagandës së Miloševićit, se do të kemi një përplasje me qytetarëve serbë dhe shqiptarë sot. Madje gënjeu publikisht se është paralajmëruar një protestë e shqiptarëve. E shikoni se nuk kaluan as 24 orë dhe propaganda gebelsiane e Vučićit dështoi. Sigur, unë jam shumë i bindur që protesta e sotme nga qytetarët masiv serb, komunitetit serb atje, është bojkotuar dhe është fiasko publike e listës serbska dhe Vučićit me këta 600 qytetarë që i kam bledh nga gjitha ndej Kosova, që është e vërteta jo, vetëm thjesht nga Veriu, sepse ishte një tubim gati të ushtë i dështuar. Letë kujtojmë që në vitet 2015-16 dhe më heret, kur do që donë të lista sërbska për 5 minuta me alarmin, sistemin e alarmit funksional që e kishte e tjeri, mbidhë të 2-3.000-5.000 vetë aty. Kështu që as ka pasur incident dhe as nuk do të ketë incident në ditët në vijem. Dhe ne urojmë një gjithë të tjilë, që të mos ketë razira dhe situata të tensionuara. A provokoi Albin Kurti me mbylljen e 9 objekteve të postës serbe në veri të Kosovës, zoti Ramabaja? Edhe kjo është pyetje pa vend. Nuk duhet shtrohet kështu. Shikoni, leta kuptojmë qartë se misioni i debat i intervistave të kësaj natyre, emisioneve tona, lajmeve tona, nuk duhet ta lakoj emrin e Albin Kurtit atë provokoj me mbyllje institucioneve paralele. Ato do duhet mbylleshin më heret, mbyllja tyre është e vonuar,
Po mirë, pra ju keni të drejtën e përgjigjes tuaj, zoti Rama Baja. Tani me vend me pa vend sepse vazhdimisht i shprehni edhe herët e kaluara i përmendni këto bisedat nëpër studio televizive. Tani të ftuarit kanë unë si gazetare kam të drejtë të pyes. Sigurisht të bëj pyetjet logjikshme, por ama kam të drejtë të pyes. Pastaj përgjigja është e drejta juaj të jetë si të doj, ëh, si ta mendoni ju. Patjetër, po çështja është se nuk do duhej që çështjen e veriut dhe problematikën e përplasjes me Serbinë që është shekullore ta kufizojmë te emri i kryeministrit. Ai është interes nacional i veriut. Po vendime ti merr kryeministri, prandaj përmendim kryeministrin. Po gjithsesi mirë, po ai është interes nacional siç thash, dhe mbyllja e institucioneve paralele është detyrë kushtetuese e kryeministrit dhe institucioneve ligjzbatuese atje. Ato do duhet të mbylleshin më herët. Unë do ta shtroja pyetjen, pse nuk e kanë mbyllur institucionet pararendse deri tash? Dakord. Kur t'jeni atëre në pozicionin ti mund t'a bëni një pyetje të tillë të tillë të ftuarit tuaj. Zoti Rama Baja, unë do da të diskutoni pak bashkë edhe një tjetër çështje që lidhet të paktën me atë se si është paraqitur në publik një përplasje mes Vjosa Osmanit dhe Albin Kurtit. Fillimisht e konsideroni një përplasje? Sepse ju jeni gjithmonë le të themi i paparashikuar në përgjigjet tuaja. Nuk më kurdisin as një qendër, as politike, as informative, as televizive. Jam krejtësisht autonom në pikpamjet e mija. Unë gjdo gjëja vë theksin optikës interesit nacional. Dhe kushdo që bën përpjekje që të vë pengesa në procesin e funksionalizimit të Republikës, në mbarvajtje e fshinësi së mirë me fshinë të Republikës Kosovës, e qoftë edhe Macedonia e Veriut, duke ra në kurthin e shërbimeve serbo-ruse, sepse ai oficer atje jam shumë i bindur në Shkup që ka qenë vegël e zgjatur e shërbimeve serbo-ruse, që kanë provokuar presidentën tonë dhe shpërthej pastaj gjithë ajo zhurmë, po që menqërisht vetëm diçka se nuk e ka pa qartë, kush ka qenë vegël e shërbimeve serboruse? Oficeri i Doganas, oficeri Macedonas, që duhej që të mirej në përgjegjësi dhe unë po besoj që institucionet shtetërore të Macedonisë së Veriut do ta bëjnë këtë, po pavarësisht se si veprojnë ata, ne nuk guxojmë të bimë në kurs që Republika e Kosovës të bëhet tabelë qitje si prishtje e raporteve marrëdhënieve me të gjithë fqinjet. Përkundrazi, ne me të gjithë fqinjet jemi mirë me përjashtim të Serbisë sepse kemi kontekst historik. Cili ishte qëllimi i oficerit dhe i shërbimeve serboruse në këtë rast me presidentin Osmani? Për të provokuar përplasje mes dy qeverive tona, në kurthin e cilit provokim nuk ra as qeveria Macedonisë së Veriut, as qeveria Republikës Kosovës. Dhe kjo çështje do të mbyllet, besoj unë, në mënyrën më të mirë të mundshme. Po, presidenti e Kosovës ndërkaq nga reagimi i dieshëm u duk se nuk ka qenë dakord me mënyrën se si Albin Kurti e ka përtypur atë që u cilësua si një incident diplomatik. Presidentja e Kosovës është juriste e mirë, po në politikë do duhet të mësonte më shumë. A ka një përplasje mes tyre, zoti Rama Baja? Po duket se po, dhe problemi është çështja e nga Zëfill kjo përplasje sipas jush. Sipas mendimit tim e kam thënë edhe një herë tjetër në një studio, problemi që ndron te çështja e asociacionit dhe mënyra e kalimit të saj, sepse ju e dini që ajo ka qenë idhëtare e dërgimit të draft statusit të Bashkimit Evropian në gjykatën kushtetuese, sepse unë konsideroj se ajo është një juriste dogmatike dhe nuk e ka parasysh se dokumentet e kësaj natyre që dërgohen në gjykatën kushtetuese do duhet të merrni një miratim në qeveri. Dhe nëse e ka shprehur pikpamjen pa u konsultuar me qeverin, atëri ka shërbyer presionit diplomatik prendimor
të ushtruar ndaj qeverisë Republikës Kosovës për dërguar një dokument që nuk është në përputhje me kushtetutën tonë që në start dhe i ka vu, si të thush, themelet e një mosmarrveshje koti. Kam shpresuar shumë se do ta tejkaloj këtë çështje, por duket se një lloj makutrie për të ripërtrirë pushtetin edhe 5 vjet e ka bërë që mos të tejkalohet lehtë kjo përplasje. Në këtë marrëdhënie mes presidentes dhe kryeministrit, a shihni ndonjë sjellje, qëndrim, deklaratë jo adekuate nga ana e kryeministrit Albin Kurti? Jam ka diçka që i faturohet atij sipas jush? Jam përpjekur që ta përcjell me vëmendje sepse më ka interesuar jashtëzakonisht shumë që ky mandat të përmbyllet me një unitet në rrafshin institucional, edhe mes kryeministrisë dhe presidentes, edhe për një arsye shtesë. Unë kam parasysh se presidentja ka ardhur nga një shkollë politike krejtësisht tjetër krahasuar me lëvizjen vetëvendosje. Dhe e kisha shumë vështirë të besoj se do të qëndroj deri në fund. Për fat keq u verifikua se këto dy shkolla politike nuk mund të bashkëjetojnë gjatë. Tek Albin Kurti, a shihni diçka që nuk shkon? Në çfarë kuptimi? Në sjelljen referuar gjithmonë, i kthem edhe një herë pyetjes në lidhje me Vjosa Osmanin. Nuk di që ka pa, që është e vërteta, është kujdesi jashtëzakonisht shumë që të mbaj një qëndrim të kujdesshëm dhe në opinion nuk ka shprehur asnjëherë ndonjë mosmarrveshje ose diçka të ngjashme, por fakti që ka insistuar vazhdimisht që të ketë takimet rregullta institucionale për çdo javë, e për këtë unë kam informacion se kanë pasur çdo javë, çdo të hënë takime, krerët e institucioneve, është merite kryeministrit. Gabimisht është keq kuptuar pozicioni i presidentit të Republikës. Ju keni parasysh që presidenti i Republikës Kosovës nuk është personi numër një në hierarkin kuptimin e qeverisjes dhe marjes e vendimeve. Dhe duket që kjo është njëra prej defekteve tona të liderëve politikë që nuk po arrin të kuptojnë të veprojnë konform frymës kushtetuese gjithëherë. Ju falenderoj shumë, zoti Rama Baja, që ishit në 2 CNN. Faleminderit për ftesën, miru pafshim. Miru pafshim.